Qytetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të insistojnë se vendosja në objektet komunale e kryetarëve të sapo zgjedhur në tre komunat veriore ishte gabim nga ana e Prishtinës zyrtare. Në një intervistë për BBC, në dërguari i posaçëm i Washingtonit për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, u shpreh se kryetarët e sapo zgjedhur kanë mundur të ushtrojnë detyrat e tyre nga objektet alternative. Ky përshkallëzim ka qenë pjesërisht rezultat i mosgatishmërisë së palës kosovare që të dëgjoj komunitetit ndërkombëtar. Ajo i ka provokuar tensionet në mënyrë të panevojshme, duke insistuar në shfrytëzimin e objekteve komunale. Ekzistojnë ndërtesa tjera prej të cilave mund të bëhet puna dhe nëse asgjë tjetër, pandemia e koronavirusit na ka mësuar që mund të punojmë edhe nga lokacione alternative. Sipas Escobar, dhunës që ka karakterizuar veriu në Kosovës së fundmi duhet të vi fundi. E kjo sipas diplomatit amerikan duhet bërë me angazhim në dialog. Shumë pjesëtarë të komunitetit ndërkombëtar janë duke parë këtë situatë si përballje në mes Kosovës dhe Serbisë, por ne duhet të kujtojmë se këtu ekziston edhe një dështim për të arritur pajtim etnik brenda Kosovës. Ne i kemi inkurajuar të dy palët që të angazhohen në dialog. Mysafiri BBC-s të dielën ishte edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, pasi paraprakisht është deklaruar për CNN, Guardian, Politico dhe media të tjera të rëndësishme. Kurti theksoi se është dakord me largimin e njësive speciale policore nga objektet komunale. Mirë po ai ripërsëriti se nga kush kontrolloheshin këto objekte para mandatit të kryetarëve të ri. Në këto tri komuna, Leposaveç, Zubin Potok dhe Zveçan i kemi tri ndërtesa dhe nëse jo kryetarët, atëherë kush duhet të jetë në to. Nëse nuk janë për kryetarët, kujt i shërbejnë ato? Kryetarët janë në zyrat e tyre dhe kështu duhet të jetë. Ato ndërtesa janë asetet e Republikës së Kosovës. Dikur kanë qenë struktura paralele të Serbisë, por ato janë struktura ilegale të krijuara me fonde të Beogradit zyrtar, i cili dëshiron ta destabilizoj shtetin ton me idenë e Beogradit për të krijuar një botë të madhe serbe. Ne e kundërshtojmë diçka të tillë. Ndërkash për herë të parë pas përshkallëzimeve në veri të vendit, me 5 dhe 6 qershor, Escobar bashkë me emisarin special të Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, do e vizitojnë Kosovën.